musliman dhe kanë detyrë që ti respektojnë marrëveshjet e lidhura me jo muslimanët. Muslimanët i respektojnë marrëveshjet, i respektojnë konventat, nuk u dalin nga fjalat të tjerëve, nuk i presin në besë ata. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam ka lidhur marrëveshje me jo musliman dhe i ka respektuar ato, nuk ka thyer asnjëherë marrëveshjet sallallahu alaihi wasallam, asnjëherë nuk ka prerë në besë, asnjëherë nuk ka tradhtuar. Tradhtia nuk duhet të jetë sjellje e muslimanëve. Asnjëri nga pejgamberët, nga profeti i Allahut nuk ka qenë tradhtar. Një herë Muawija ibn Abi Sufyan, sikurse përmendet në një hadith, nisi dhe kishte lidhur një marrëveshje armë pushimi, marrëveshje paqe me romakët për një kohë të caktuar, kuptohet. Edhe nisi ushtrinë para se me përfunduar afati marrëveshjes, kishte ndërmend që me nisur ushtrinë dhe me të përfunduar marrëveshja me u hedhën në sulm. Mirë po e nisi ushtrinë para se me përfunduar afati i marrëveshjes armë pushimit që kishte lidhur me ta. E vren diçka të tillë një nga shokët e pejgamberit që quhej Amr ibn Absete dhe thot Allahu Ekber. Wafa'un la ghadr, thot Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, duhet respektim të marrëveshjes dhe jo tradhti. E pyetën si është, tha, kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam të thot, men kana bainahu wa baina qaumin ahdun fala yashudda 'aqda wala yahullahu hatta yanqadi al-ajal. Profeti sallallahu alaihi wasallam pra ka thënë nëse keni marrëveshje me një pal, atëherë duhet me respektuar marrëveshjen dhe mos me i prer ata në besë. Kjo është kuptimi i hadithit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu pra Muawija pezulloi këtë ushtri e ktheu prapë dhe priti që të mbaronte marrëveshja e armëpushimit.